Valla mısın şurada? Vasıp ne olsun? Bu dalı insanı yaratır mı? Şimdi ne kadar ki? Ama o minçeyin diyeti. Ne post, ne şuka. Sko! Çüş! Hey kukun, ne uşkun bazan? Pupin bazan şkıntı. Me çoğun tüy. Hey bu dola, me koşkun bazan? Me fücerin? Bu me fücerin. Şu ayet katıra ne uke? Muşa me bonay çoğru, mus muşa sivyatrı. Sum şat bey. Edo çı duyav şu da nabartı, su cebe mor. Kujtë shku, vishu, oj për dollë, hej, hej, lepo! Vesh di shkan dash me dollë, ja, ja, që shti, ja! O, kuno më sara nuk e ti, bestik, po. Gëm, kena me shku kismet, ja të psikologi, ja të nejhojt. Ja që nuk jemi një që kur që të s'ke po, me pas bo që të krikon e reja? Koko, ne me lozëm tash me hianin. Si reguenim të cunëve veshë më shumë rritë ashtu mu. Ti me anat shkyci. Shpët këshyri. Shpët këshyri. Haj me detaj. Kënon. Ja, zarë, në gjëra me Martinin. Murë shumë fra gruja. Kënon. Ti bështë të këfo. Shmja bo më në shmi bo dhe pare. Sens kom. Ha. Kur gjo para shpyrti. Sa zot në pula kanë zonë më rrëz zajtë. Tu ka përshka mjë qita, s'ka la mësë ko asë sen. Ha. Në ja shqit shpyrë. I venu u kasë për shkanë belja. I ja venu në gjëna. Jo e lëshe i ka shku imë. Masë mi e. Ko e nëveq burgjë, sa ka lo për mu. Ti, për shkanë, ti, për ti. Ha? I po pjeshes. Po pjeshes. Po qip. Po përse sen se gjo në shensi ali. A shtu këtu aj me thonë që të ordi ju. Ma ki desket. Jetë në presë janë që të hajtë. Së mi jap sapi vina. Ja ti be. Ti ka nërë kur. Ma mi me ashticëm du më bo kohre kjo. Shra zotin që shë ka njës kjo në ditë. Shkur të më delë për vitë borë. Vish më guqica dhe hajtë. Këtë ja bëjt dhe foto, kësmet, të qësë Facebook në, edhe në Instagram, shqitit shpija, t'jallon një shmim që aty, e krypi unë. Po përpësa po më ime të, po t'jipë. E, veç i dijem, ka, ka. Aj, nëmë. E, Habib Henanç. Edhe një për pora. Ti pistoj me njëherë. Në më telefonë kështë të harro për pak. Që shkruaj. Shqitë të shpija, 120 metra katëror, me të tonë. Sa gjëna me në? Ju pa si ti me në kuqëna. Dojë stanë së ti vidë, ashtu kështu këmë ju prishë, shpija pa gjimë prishë, të ashtu, ato grujella, gjoli malë. Shë ka ungërë furën kështu sa i veti? Aja është kështu, ta shumë mjeta sa që jasë këtu, të mija se vinë. Unë t'i bëjmë të bose, opa, unë gjëmë të mesë më rrinë këtu. Ska me më nëjtë asë shpitamë, njëmë të ditë. Funi këmë morë shumë keqë mu, këmë ilonë në dëtamë, njëmë të po. A mo, bile thash për vëllo për më nëjë. Më së t'jallonë që shtu, me hi halë kime lujtë këtu. Shra kime bombë, ta këshyre po thirë në i kush. A po, mas? Po, e po, shumë. A pikëshej? Shumë, shumë, shumë e mi, s'kesh fjallë.
me klim, me nxëmje, me kreç. Çfarë marrë na pas gatë durën, çeko e ki, me dokumenta me këtë kin rregull, tash as për me veti, më një herë ta bëj borxhin, më e porët edhe u kry. Do të më prit pak më shumë. So, do në fund vitit. Ja. Viti është kurë ca hëllë? Jo, për patë, unë të kisha prit, a më vallohi puna s'pret, s'muja nuk pret. Shkoj mu i 5, mu i 6, edhe 6, veç edhe 6 viti. O, patë ju, që i kiparët, që e ku o e merë, që si kiparët shënër se në të mpritë shumë. A merë kom benzim, di shka? Ja, vish pore, patë, pore, po unë vish pore në njërë. E di, po krejtë në gjemë vish pore, po për momenti nuk janë. Shënër shë patë, kur ti bëjsh në shtash, kom në shpi qitër me shqitër e shtë. Ni kera, a merë kom benzin? Jo, valla ju, bat, se mu ka musha burri. Pret, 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 pret burri. Mu ka në autosalat, mu ka bo plët. Si dush pëta apë me një, pëta shes. Ja, ni kera, muj me ta dhonë, muj me të ishe në marak në pulle, e sen. Ja, bat, ja, ja, falimil. Ja, se tri kom me klush, shtot më kanë qilë, ku mi qu, bat? A përdo banes? A? Banes, dil në banes, lë shumë a shpinë. Po ja, shtu kështu kësë e mjo, bat, më shpinë e kom të qikë, kjo është e vlavit. Po ti dhohë do porën fund vitit. Ku e kia të banis? Të rrethi. Të rrethi? Që në katë? Në katë dytë. Sa metra katë rrëro? 86. 86? Po. O kry me bacë? Banisën e gjysën e porën mi bjerë në fund vitit, a o kry? O kry. A o e shqit është tërkujës të jashes? Regull është. A o kry? Në fund vitit. Edhe sa po mjetë me t'ilon? A më për me vitit sun të qesë bacë pa me ilon këtë porën. Se kuj ti? Me banisës mu i me t'alon ty pa më në shku ti mu shpin. E, li, preshkë. Baq, unë pistuj s'kom ku shkoj. Ku e di unë t'i gjalliri, a mashtran, a shëmo, unë s'tujem. Kur t'i bëjsh porët, pra, me e banesën, me e porët, qeku e ki shpinë dhe shpët i shkëme. S'dej në fund vitit, për jetëm për pare? Ja, s'muj, valla, baq, se vlavi vi sa s'm ka dik. Ta shtu imë një zëtë, ti e dina arnën, asër nën, po, baq, edhe jam mërzish. Falim njërë shumë, ta di për njërë që ki e kështë. Ani, menov, menov. Po, baq, po, banesa është të rrethi. Sko, me e mobilune me kretisht. Ama banesën, ta qesë për me veti ku t'mi prushporet, pu për një shë sasënë. Ja, po ora si këmë për momentin, dhe më ditë. Shlesh, shlesh, hajde për t'mire, ba. E, valla. Hajde. Iu, iu. Halo, po? Po, po, bibën t'i, bibë nënç. Për shpi? Po, po në shqitë janë. Olo e shumë jenë të thyrë. Një 4-5 vetë kanë arre, kanë këqyre, kanë mirë, po më lejmë, ju ka pëllqyre dhe shmime dhe shpije. A shmime, po, po, ja shpija është lukës, po t'kallë dhej. Me të tanat mija. Aha, anë dhe? Anë, këtë o, basë tanë. Spana në telefonin, alo, përshnetje, po habibin ti, po shjeti, për ka e ki, për gjallin, ses për të rrë gjallin bashka, ka kërë kështë të ashtëri si po ma thuen, po dohen, s'po rema kështë me bab non, ja, kështë me gru, ani, ani, hajde këshër, po, Valla te ka këshome, se që shpeshesh që ka njës me thirë shumë. Shkaj kjo? Midz? Kryp. A? Po dhe tjetin që shdu. Ani bat, ani kujtov, së problem. Ma tjeta? Bat, që se herë një unë, a përshje? Në borë, ka, pas ka orë me bli, që që kënë sabat? Pas ka vindus, dhe që pas ka proport, hajt bat. Të këtë lejmë rajt tani, në qitë numëra po. Si ta shest? Si mës të thyrë di që e këmë shi, a si të thyrë është halë. Allah, që Allah, o batë, pisa bohit, në telefonin të më thyrë, se në të më lënë rahat, a imi e që shi. A jam adres, a mu i më të imune që? Ja bu me të qëllume. Shpiti kumë, të kush? Në shpije kumë parë në internet për këni qitë më shi. A, pu, pu. A jam mirë, a? Pu, pu, batë. Se desa jërë ato vetë. Pu, batë, po jena pak thellë, po. Hajde, unë. Ja, mirë, mirë. Onë gjënë që si shpita unë, onë që si në bërta unë. Që ta ma që t'ku rrëkë? Hajde bëtë. A e përdo unë më bëtë? Po, edhe e zikë njerë. Që e kallë? Bërëm. Njerë atë rritë. Me njerë këfshë. I kajtë jetë i bëtë?
Unë në Prishtinë jetoj, po deshta më dal pak në periferi, se ma qet ma. Valloj nuk i faj bas, pasha zoti mirë këtë jabon, se në Prishtinë qështu që shpia shpin për shpina o basit. Po. Të nejtë arrijin të banje, sa e në bo si të sparete, ke po si anemik, pa gjaksi më ku. Ty be mirë këtë jabon, do eri po së tërbat, po të kalë dhe drejtë këtu që që fare ere, mu shkri qiri. Që bas? Aj kalë dhe drejtë. Kur e keni mas mbromi para sa vjet e knusin të t'knu të veshi? Po ne përstajm ka du ma ashtu, veç me një që t'knus. T'knus që t'bira veshi të po? Po, po, marum zhuar ma kjerë sferena, go t'knus. Veç për hatër shti knusi 5.000 euro ma shtrejt është me pagu, në paq men, më s'paq. E t'ashtë ti, shaki me po men vëzaror. Po, po. E bas ku kesh të thonë. Shpi, a ke po shpi në Facebookni? Po, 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 po. 120 metra katruri ko bat, me tëtore o borni, është të këthime për linjës, të më thonë verë së tro kërë, shpinën e këtë këthime për verë. Okej. Okay. Vëllë tashme, se ti pro, kur vinë më safirë këtë qështu këtë qëtë, edhe ma shumë, vëllë atë lopatë. Se na, qëre, i li e unë, po me gru, me thmi, edhe pullat kënështë i këmë su, kur të na vjenë dikush në borë me pritë, që. E pasi më su mirë? E. Po të kënaqë ka? Veç pak bat, apo një nëjzoj shumë. Po bre, një vaj diçka. Pa një ma? Po. Ma bon halal bat që e kom një fanjerë, ma aty një musafer e kom veç pak, ka e ku, ku në. Oj, kësnika, aj. A je bre mirë? Ka, ka, i pas ka rruflyk. Hiii, që është mëj? Se mëre i rrujt e flyk qene, budon? Ha? Me vnu pirik? Po të i pas të uat mëre? Ju më s'ka po më ndalja, më s'ka... Ju! Lepo, lepo! Ju jashtë, jashtë ju! Ju se ta e tra në njëri. Në të këshim jashtë shqit shpinë Martinit. Si ta shesë, shkojnë ata në ndetë, si më s'ta shesë, ha momin ta. Ka, ka... Që shmë i bëdo lisë, një kërë në flokë më të kolë, krytë në dhiju. Ani, ani. A më zi të abatë? Jo, bërë, jo. A po lëllës? Qa ka drej, qa... Qa ka drej? O bas një bije juni, o nuk o bashe juni. A e ma halës të... E ka një shua, bas për utranu. E për moj qëtë për si vo. Shka zban, pisket, e jekë në mdo një sup që ty. Okej, okay, mi, se sështë të më interesu për kjo pjesë, se ja morë me këshu shpinë? Ski faj, bas, ja për me, ski faj që punë të tua... Gjenë të atë mjartë, jo përse shkanë së në të ndërësojnë. Qërë pas shpija, kalëzova, qurë si dush e këshyrëm. Po, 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 gjithësysh. Gjenë mrena e këshyrë, jashtë. Unë e kumë polë në internet, ko gja mirë dokë. Po, kur gjosë në internet, shkanë me këshyrë live. Ma mërmenja. Qurë shkojnë në lirë, ishte këshyrëm. Okej. Okay. Hajtë. Hajtë, apë në aprinë. Po, po, hesë për para, hesë, më sfanisë, në bartonë, në shpitonë. Ka o shpija? Ja, ja, kjo, ja. Kjo tanto. A po? Kjo jam, ja, po. Shpija është, aje reja është që poshtë asi. A, okej. Okay. Po, hajtë, bat, hajtë. Hajtë, hajtë. E mojna një qenë që aty, a mo o lirë. E kom lirë me kësi, me shtronat ku alë. Si pikë putë. E u batë që, që po të emnin? E kuran. E kuran e këzëfshë, batë që këzëfshë. Falem ndërët. Hinë tash e këshyrëm. Të pilë qiftë. Batë, valoj qëre kjo punë e dy që shumë. Nuk ka fizu t'i miro mas ma shpejt me morë, se shumë mu kanë lajmru. Bile një unë im tha edhe një sahët. Kjo t'jetë kjo smetë? Sa tabi ka pornin. E ti e din, se kjo është, veç, ati sahotin se pret ma shumë. Te këshyrin tash, te këshyrin. Qe bas? Në internet u do ke mirë? Ja, ma mirë mo, që balkonin e ka për para, këtu ku qësh në balkon, shë syni largë, ati shë largë, që kë ka dire në himjes, nalti ka tri suba, po, po është ka salën e kuhin, sub, me ka kreti ka. A është në regull me dokumenta? A, bas, ja, para to të garantejone. Po, a? Me dokumenta me keti ka, bas. Te noteri te... Kret, me flirë, po se du, se me në katastrë, me ketë, qaqë, so, është mitra qaqë i ka, me a bërni me ketë, uva është, nuk është privat, është me katastrë, kësë e katunit. Okej. Okay. Nësë të të hiqë. Okej. Okay. Këto okay. Sënë të anonë kërkush. Kret është qështu, mire pëshe këto komunje e kështru me kuçka. Ploka, veç ploka shaka shtinja i lavi, po t'kallë zetet një 5-6.000 euro. Po i posh pak një internet, ha? Porcelonit. Po, a? Filxonin, shullin, është porcelan e laje. Po t'kallë zetet
Bëhet halon, më muzën ta. Ti që? Valla, po, unë rallë në karose, atin unë këtu të vlavi si musafir, e me t'kaltu, shka me thonë shtërsa në batë. E pse o të shi? Kodën e shi? Mërmere ko, a? Pse o të shi shpinë? Ha? O, batë, e vlavi të kjo, po ma kalon mu më thashiti, sa e është ka shkua qinë. Më bëhë prea qënë. Nuk o të mujë të batë, pi zemrës. I ka posë do të loshet vete, po të është një me lozë me të kalëzu ty. Qështë të nejë në familje interesën. Cëpërëvum, jo batë, cëpërëvum, tjekum keqinë. Ju ka do gruja, o batë, mas 35 vete martes. Ma? Po ku gjëtë që ju ka do, o batë, po gjoli malë, si ka doli vete. Qëqë? Po, e qështë. Ma za ma kesë. E ta është njëva që e gruja vetë. S'po do m'ju këthi, mo, kjo ta është pelut, kjo bodo lejku më thonë, o, më se lut, më se këthe, aja s'po do m'ju këthi. Me një fjallë, bas pun të lugi ko, po më tha, këshur shqit, ma, sa që ka menu që i ko shparkac një ashe, thujt, halo aty. A kjo, ka jetu jashtë, ta? Po, po, bet, ja këshin morë këtë, në Zhvicër, o, fëmija e si kish mirë, kur gjota shapriacionin për kështon shtrajt, e për që ta më deshit, ta është në të në kësmet. Ndorë zotet. Po, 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 bat, që kime motër? Apo ime këshyjim pak shpinë mërë? Apo, bat, ishpun? Po, po që jo mos për ishpunë, jeti për stajorë në bli. Halë, që im lirisht, këshyre e kejtë, me nalë, me pushtë, me kejtë, na havoli s'kina këtu. Ajde, bat, da, thë se, na nuk hinë amra në mërë. Ajde, bat, a këshyre, bat. Po, shëtë të dakë? Mirë, mirë. A ishtë ashtë të që shikëm bërë? Ko gja kompletu me kjo? Sanët e mire e kjo shmrana. Mara të lirë kjo, lovit. Po, valla, po, ty dhe po, ngam. Po këta që jetojnë Zvicër, kjo shmrana kjerë. Po, dhe janë si pak si vez veseli. Kanë qef, jetë strajt, atë mira ja hi. Unë i thisha, i këm posë do shukë që i marojnë që si ka uqa se. Thisha ma prës, mi a morë, po, a i thë kja së qëm të zhali. A i ka morë pja tjeti ka po? Po, 8.000 eurove që të rrethe, po. Allah i dhe. Tavolinën e po, tavolinën e bukës. Po, po, ke dru. Ke dru. Dru torës. Marakli? E, po. E, 3.200 eurove. Veç ka rikat ka 300 eurove. Po, a? Po, e, në unën, po s'ka posë për konjë shkriti, po në menë shfar drejqë, ka posë shmi shfar gruën, mi unë gjatë që po. E që e mira pishë edhe lëvin të në batë. Po, dhe po? Po, se morë shumë mas luksit. Morë shumë mas dënjohës, e thekësha, morë për së kime dikë valohë. S'kire me morë kur gjo. Po, thekë ja, sa të arnej po do marru. Ani, be, ani, në unë një koshë, e thekësha, po, orë në pak si mirë. E në po shemi shkriti, nuk shkojke. O, se nga e ke gruja, ku vetë mundit me shku bashkë me të. Te në tjekëm kjesë të atë joshtit. Vale, po, vetë, si shkojke aje gruja, hajtë shkojke matat vetë. Me vlas një lake me sen. Shkojke kështë për dy disë që këthe ke ka dy avë. Me një fjallë basë, ky, vlavi jemë. Vishë tonë mi vremë që si s'ko. Pasu një ko, tu kom të të kryqë, si dinas vetë. Po, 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 ma mërmenja. A mu rrëhet lakë s'ko, shë për që. Po më dhimët pëse për shetë shpi. Unë e fqyre batë, qatë shpi e kam. Me tërë s'ke kam e batë. Nalë s'ko pluqic, me drunë e kam. A mu mërën e po. Nështë ta mujti me po. Çfarë gëzimi, çfarë? Po, po. E çoj na. Me motra me bija. Jo, çm po. Unë çaq shumë që kam zemër të mall, nuk kam këtu. Unë edhe bija te kushërive i mall. Çfarë të shumën që thash. A janë se nuk kam mirë shkreta. Hajde pa, hajde. Sa po kri rrumën? Hajde shkojmë këtu. Po. Ja, ajo është. Nes, hajde pa. Çto bash sa rrova me kalzu. Po. Apo nin bash sa, po shë, çetsi. Veç bilbyla që një. Po, la mirë. Edhe dy herë njëtë, bas ke që një zhurë të mollë, që të qenë me mirë që ka e në prunit, pa që dy tri avë, edhe mo heqë që një zhdukën. Zvima. Që ke shpija që tu. Po? Kjo ma halë këtu, ketë janë doktora i ki. Që kjo gjinikolog, doktori Grovë. Po, a? Po, që kjo e ki këtu. O, super. E. Kuj shi të fort? A? Kuj shi të fort? E, po të është, kuj shi e i ko hak, apë din, këtu të loshe s'ki me posë kur. Okej. Këtu pi ty në shërë ju, këtu vish hajë. Qa që naltë është kësi mjek i dhëmëve, e ko, a pëse që e shpija naltë, e, ma kënin e basë, po s'lija përshijet për shilëm. Që të është kësi i kuqit, i një, adin kur të thejën e kështu. Këtë doktori ti. E, ma, që kjo që tu, se harrua, ba? Qëra pëshe? Kjo kësi për masajë, kësi për fizioterapie... Nuk është që më duhet më fartu se ajo? Unë jam artistën me muzikë mjena. A? Me muzikë mjena. Për një marë? Po. Artistu ka ka? Po. O batë, po këngëm, këtu edhe kësi ko. O. Edhe këngëtor ko, artistu. A kam në kolegë këto? Po mërë që shja është në lidrit. Që që naltë? Që që? Që ko, për këtu i ta përshë. Okay. Anina për masë, që Çka?
kësi grup për pirave. Aha. Që bojnë kësi, po t'ka dhe drejtë, që ta pëtit me kish. O, po të marashëm ja. Lije që e mushë në shpinë me tim, për ku ti qilin dyrët në pabarë, si një zdinë ka me hitë. Ja, ma ja, kam t'irë gruën në spëtëni, po në klip, edhe, po më thëtë gruja një ditë, më kanë t'irë me shku me lujta, shka me bo, tha, më thanë, kur kjo shki punë, vit me hitër me haumë, e me bo të freka. Tare përrat? A, po, me bo tërke, tërke, thëmë. Qasit? Që, tërke? Po, i këshin thonë 1200 euro t'i apin. I tha, shka, po, se di, shka o të banë, shka në, shka në se ti. E që shtu pas, këtu këtë logja artistave. Okay. Që për mas e kini violinist, vitë violinist i më shërej. Oh. A, dhe që të e ka? Halal. Po, vëlla. A, po më dashka? Aj, ne... mund për të ka zemë në në gjumë, kur t'ja njës. E, njën të pja tjeto, a? Po, pas, po, se notën e ngrejmë. I më shrej ka fortaj? Po, po, vëlla. Ti, këtu, e që shtu, vetë bënë muzikë, nuk knëmë për kërkanë, këtu grupin të në kja. Unë e muzikën e baj. E, ani ba, tani. Ani vëlla mirë, se këta artistat po t'ka dhe sidomos këta aktorët. A, gjëna vëlla me sti. Po me kanë rrugë teatrit, mi pati të nejtë, bifi, aty me kanë i lukë me tjetës ngurë. Ja u ka rritë Albinis tash? Që kam të rrishtë atë ere, ma shumë. Ja ka rritë. Jo, po. Ma shumë se të mësukusit e ka po. Jo, po, jo, po, po, ngëm. Po të ka të dojtë që kom një në veshtë, me veshtë mi, e kom një dojtë një farjaronin si më në kemi. A i shkru. Kësi humore ti, e lutëshin për kanë i zëtërë të ndite në vina, veç merna me lujtë. Mu më bëjnë të njefë shumë pak pa i si markeve në. Në anë qështë e, të kalëzaj. A si vëni po? E qështë, që si sene. Veç mirë, bo, pu, bo, qështë. Mirë, kështë qënë e mirë, pas na... Krejt. Pas na mjek, pas na muzikonta, pas na... Pa. Qështë pja bojmë... Për shpi. Për shpi që pas, ku në shpia. Me rëta nuk o. Ke qëtë o, qëtë... Qaj shmimi se ke qitë internet, qaj s'luna? Po me shkollë më rrëve me këtë, aj po. Po po, po për shmim për të vetë. Ej, rëbat, a? Se për kesh, për shmim për të vetë. Po kesh, jë batë se... Po thëmë... Ngëm batë. Kur nda? Për me morë, me s'me zgotë shumë. Haj, haj, pse po më vjen puna me shimë? Shpinë e vlavit. Po s'ti. Kur shpio di ke në sonit? Jala si dhjetë. Valoj, ngëm batë. Kur e la... Haj, në më... Kërë e lanisht, na! Fillim kërë datë me më gjallonë! Ha! Po dhe po. Haj, njëm! Eh, ku kështu thunë, kërë e do me më gjallonë, bët. Ata ja morën babës, kërë e sanë si lanë. Vesh dy ori ja lanë, thënë bërë shka dushtë atë. Dy ori shka bërë kjepë dhe kumë pjërë. Ata këlla blakë mashki, e baba na dvugëll ishëm. E shkelë në qëtën, që bile ka erë dhe poslija poshije, që tu e ka pasitë babën me nëmë. Las një vetë. Që. Po, baba e jurë me i vogli. E që të naty, po hajde birë, hajde birë, hajde birë, na, po t'ka dhe zreti, na, shi targat, shkoj shumë, prashet shumë, moshëm, për shtatë morka. Kur sa arë e sabit i shahinit mreke, me në unë më këshumë, të ke, arë ke për mastike, që se ke hek borin kalamuqë. Pa, pa. Smirë oke porët. Dhe që bukën e oke, po nasë në nëllë kur. Hajtajt, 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 që, sot kena bo mal të kom të kryt. Po, që ju di ka insonit, valoj me halal këna punu të istash, a i vlave jam, me njërës po qeju prap, me gru me thmi, që ju di ke kështë dinjonës, e bas ku kështë të thonë, 250.000 euro e ka qmimin, për zërë, se asë 1 milion se kështë shqit. Shumë. A? Shumë. Shumë, vëlla bas po. Qash për mduhën? Shumë, s'ma kopë. A ju, a? Ani bak, qështë kështë. Ja, shumë është. Falimirë shumë që kje, ma ban halal, nështë mërzita atë. Do me hek edhe në sen. A? Do me hek edhe në sen. Në pas njëtë me marë pu. Mu shpi janë pëlqej. Valoj e la burin e ko. Nëjse këto mjetët nuk shqitën shka pishe traktore këto. Këto në të mjetë. Ku shkojnë ku? Van, shkojnë venë a bërta mi ilonë a bërë këti. I ti heki une. Ja ti heki. A këto janë tuat? Stilon këto ti heki me shka kota pa shkojnë. A janë tuat a janë vlau tu? Ja këto janë të mjetë. Po ilonë a bërë vlave. Se vlau më ka thonë lej këto. Okay. Se na mirëm se na mirëm me bujqësi. Mhm. Ja. Çto për mas çto çipe shesh në shenëm, e kam një film, kam 25 lup. Te sinoni? Po. Bash, han rrit sinoni çati. Okej. Okay. Po jeli mira është atë kurjo. E, edhe van mojna, po van ti kam më shtëpis në nës lidhri tani. Ah, nei. Po. E, po, çu kesh të kallzu kam edhe dhe i ball, bash. Po dal me dhe i malen fusha. Kur po rrokna me gruën në bash. Pit bimar. Dhe i t'pil shenë, malë, hajtë dhe, hojtë dhe pojtë dhe se, po t'ka dhe drejtë batë. Ma mirë punoj në shpit temë me malë temin, se sa me shku në plesë njëtë mushi targati dikojnë. Ja, qashtu është. E, kështu ma mirë i kam të mija, s'ma prishin, pak, pak, po temin e kam. Ane, shu qërë. Shkoj kërkuj mi thonë me mjesë shef au quve shef. Ja, e, qështu patë.
E, tashti, qmimin ta kalzuva, tash bath, që ti platim, ami porët, që ku e kiti dërzej, me cilësa, me dokumenta, ja, shumësht, okay. Shumësht, ha? Shumësht. Po ba, sa so, ta monë për ty, se s'po dita s'fule, kur gjot një të fule o ty. Unë 20.000 kam e vetë. A? 20.000 euro. A? 20.000 euro i kam e vetë. Ani, pa, që qiki, isholla i bon 40.000, 60.000, ani dhe? Nese ta merë me anja për qëto. Ka pora? Jo, jo, këtë komplet. Në gjepi kam. Ju, bu, bas, 20.000, mës bahaj gore, kva. 20.000 veçërmi dhe, bas. Qikaq janë mundësit? Ani, bas, se pas kënjet me blikë. Në ta morë në anja? Ja, ja, bas, okay. Ja, ja, kërkasje. Qërë, bas, që jesh me sta heke në bërë ki. Okej. Okay. Me romjet lire ki. Kur të nërët më alë. Heke, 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 heke. Ja, shtë ti, unë e heke. Edhe një mi për të shtoj. Ta që su fjollin dhe, a? Edhe një mi për të shtoj. Edhe një mi? Po. Allah të kjo, bas, si balak, tu ka ke burë. Që, ishtuve një mi, unë për të heke edhe 50.000. 50.000? Pu. E, 50.000 po. Unë e një mi për të shtoj. A? Edhe një mi për të shtoj. Ti po shtyjsh me mu në bërtamina, po do më më këshirë më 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 ftyrëna, a ishtuve edhe një mi? Po. Që bërë edhe 50.000? Edhe një mi për të shtoj. Edhe 50.000 e kjo. Edhe një mi për të shtoj. A esh me mu 8.000 për të edhe 50.000 e kjo. Edhe një mi për të shtoj. 25.000 edhe në regull jo. A ta mërë meni, a s'ta mërë? Qua pak. Ja. O bax, valohi... As një euro më naltë. Valohi bax nga se së në gëzën. Ja, e lojmë krejt këtë farpune. Kjo shpiu maru me gjak, o bax. Me ja. Njërës, a? 25 edhe në regull jo. A ki nëjë sënë kompenzim? Marë edhe kompenzim. Nëjë kërë, a ki të mirë? E merë kjerë në? Pu, bax. Pu, pa e marë edhe në tabile. E kam kjerë në? Qëfar kjeri? Audi. Jahudi? Audi. Audi. Ani bax. O kërë qëfar është? O 4. O 4 që? 20.000 euro i bën. 20.000? Po. Edhe 25 op mje pore bax. Po. A? Po. Hajde bax. Pa hajde në kuft. I sholla e shahore në bax me familji e me ke. Shumë falim dhe. Qirësat mi le këtu. Me a, dokumenta me ke. Dokumentat e ka shpia. Krejt, o pas në shpitemi, kom se këtu zgudzej milon për hojnëm. A po, a? Hajde shkru. A mujna me në shkru, a gjithë ka në regull? Ta që i mollën që e koriti këtë kapu që këtë farë veni këtu, apo? Ok. Zbaj gorë. Hajde, bat. E, mërë bat, ku kështu të thonë. Na, miri këna sanë të. E, bat, që shtu, shtu kalë të va. Hajde, po ide, bat, me një dion, që shtu me shtu. Po, po. Ti be kërkush ku gjo s'ka morë me vetë, jasë, nësë këna me morë. Ku janë, sot 100 vjetë, bat, asë që e bëjë, bat, që i ka lië sot. Nuk është, ma. Nuk është. Qashtë? E, na, këna me lonë, e, so, so, mreti, so, sultoni, jo, kun. Me kalon, unë që pastovi s'po shkrepi marrë dokumentat mene. Okej, okej, për presë. I shkrujnë edhe. Rrët, sa ura s'vanu në shumë. Okej. Okay. That's for y'all. Alla me gru, po të kanë dhe i drejtë. Ba dhe i fa për dhe suzit të bo. Me nëmi një kush është farire, ku ato ardhë. Të qeni bili dritorën pak. Pshish! Ko ke myk nëmi një kush. Ja, më zvet. A më rëbat në zërë jëmë. A më rëbat. Me një gru, bo së të mujtë, dishka hejtë. Shumë për mojë në batë. Jo, a? A, suri, nesë me në me thonë. Po mjek pas një bëngë sajde. Po, po, be basë, po, badi hova këtë plotë. As po mojë në qërë da tje, a? Ta lëshën maturin, badi hova, ma batë. Së po dhe edhe shkau të bëngë, ura loa, si. Qyre basë, tash me stasihi. Ma shumë se ty shtë interesojnë problemet e mija, se si cilë e kina gojle probleme. Qyre basë, që tu i ki, krejt basë dokumentat. A guzemi këshirë në krejt? Qyre basë që ku i ki krejt. Me flit pagesa që i ku mbo, me krejt që tu i ki, që ku e ki në shkrymin, e jep. A janë që tu? 8 ore, 12 metra. Në regullë, gjithë shka? Ama dhe mu të në shkruj, këtu ka unë shmajt një. Që bax, një. Bax, një shkru me ki, me ka krejt. Që pas e gëzësh, ja pa shhojrin, me familje, me miqe, me dashan mirë. Faleminderit, shumë. E tash porët, bat. Po, me njëherë. Qërës të i ki krejt?
Dash në mërë shtash, në dash në mërë më vonë, sigur të i ki. Po të bishaj e bach. Falimirë shumë që ti të e morë me këzu. Po. Me familje. Po, me kismet. Bas, edhe njëherë që tash, tu, shka të delë problem me këshillak me sen që e këmkimin. Okej. Unë shtu jam, s'kom kushke, shpja e ma qëtu. Okej. Kur gjo, bas, shka të vynë, nëj sen, grus tonë, athmive të, lirësht, qëra pësherat, i nëse vdalive gjujna që shtu përpjit. Shka të vynë, vëtë sukot në dirë, i lip nëj sen, shka të dush, shka të dush, vëve sajrë dush, merë pullet i këm këtu. A, një falim njërës këtë e... Nuk e zhalitëm në. Shumë falim dhe. Na kem qef vishë me mujtë një gjinë, dikujna një së dëmës kushirës, edhe nga ba se kam një tabiat, na shta kom e të lëllë, se nuk kam qef me ra me fjetë, pak, pak kushia, e ka borë kënë pleta jo. Po ti po duke shrenë, rrenët mirë, a? Edhe ti kom qef mu duke të une që shtu, me këshyrë, aja kom ra unë, ta quta se, si dije të ba? Unë e 5 porën si do për atë punë. Hajde ba. Jer shumë kesh. Ta kshirme edhe kjerën, se kjerën kim mashtina barra ba. Po, po, kismet. Po. Hajde. Meri litrat. E, bas, ku kesh të tonë, a e marak në klyshbe? Po. E kom një ku, dërtë mirë. A kikësit shpi, se i bojnë në shpi? Ja, ja në shpi, s'mojnë. Ja, në përlan, një ku dërë kanë gollë këkom. Edhe 3 ditë shtugut. A po? E ka zanot 4 mashki, 2 femna mi bo. Gjithë e ka bojnë shto, a? Gjithë. Edhe i kom 2 zagorë pas ofsa. Dalë gjujnë majnë me ta. Që. Po. Marakli? Po, pat. Ani mirë shumë. Jem të mushtu landë. Ka 2-3 bojnë e kanë forën e mirë. Ani? Aha. Po është të mërë? Po mërë, që zipë se jam të... Në bërë dhlove tërë? Dukë t'i pasanarë, meshtë se këtë mërë. Kjo zërë trashë për kërë. Kjo së është avdija vetë mërë, ku me ditë? Ja mërë s'pohim rajna se janë meshtë këto, marë rëzotë. Vë për cabib! Për cabib! Po, hoja! Del, del, se t'ka arë dhlove! Po, ha, kom peshë, a? O, më të aviv! Ha, kaka! A, ta, më të shazan, ta. Që shive? Mije, shna. Që përgjë mishtu më shumë, se? Jemë. Në shta pja prejacionit. Jemë, shfa, sa në s'kësha pos, mije, shna. Ja, se ku ka mishtë këtu, a, kush ku ka me kitë kërët bërtës? Hajtë, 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 Ngëm, vëlla shë mu ke bo që po rritë dirë, në ditë këmë të hikë, kam gjitë tek të e natë bëjë unë shle. Veshëni ma në tila në ndishka... Po të hadë dhe e shto dreshë! ...se Martini o. Më shërime se po të njënë që s'pas ka dekë. Sa ke pas qef me dekë ti, po? Hajtë dreshë. Hajtë! Jo, ma sam të himarena. Se? Ja, ma sam të nashtaj ki meshtë këtu, ako më ditë kushën, të vezë? Jo, ma. Ha? I 3 ditë në spital për vigari hak, vatsabib, e hangët, a? Po, mërë, atë janë doktoria mirë, mërë. A bërë me të apohë, ka të kanë qëllë. Ku me më qëllë? Gjykë, se të këshyri. Po, së më kanë qëllë, kush? Pse? Jo, mërë, se më bërë operacije, shkete funë. Po, në me? Jo, mërë. A së kanë preja? Jo, ma është fajtë preme! Jo, ma për këtanë, o, doktor tu në budodo, bacabib, tu mjekësia në katastrofë, në Kosovë, mjekësia o katastrofë. Ja, këtë. Kërë të doshë për mëshqit me operacionë dhe këtë do të mi bërë 2 stenda, për kur kam shku në Gjermani, më kam orë doktore, me ka shqit në rëngelë, ma së... Najnë mërë, tha, ty tha s'ki sen, ty tha mund është mu shu, tha me jesë në komë tua, tha shqit, Shtres, ta ki posta pi shtreset pi aset. E disha, vëllo, hajte unë gjumë përre. Ja, mërë, që mërë, për shumë të ashtë unë pasit. E disha, vëllo, e disha që shtres ke posta edhe gruja që të do, edhe që dhe gjoli që së shti juti. Në sënë të ashtë anje nëse, ato janë harrua të osane, ka mërë të këtë kjara, a unë kushtua?
Hajde, obu, ka po dëmë shku? A, po vjen të one? Ja. Po mërë ka i kapët? Ja, ja, të tja. Po, po, janë dësokat stofë që i kam lonë, kur kështu i kam lonë dësokat dësa? Jo, përshim të ordi, jo. Po mërë përshim? Ja, ja, të tja, ja, se tja, ashtu kështu fillë vetë, ko kështë në bëjë zmetë. O, pa sabi, po, a këna këzëm shëshër zotës, zbona lazëm hinë operacion, hish? Si qërë mëra shëshër shumë, po të kalëzit drejtë për ngëmë. Shko se edhe i përmalë shumë, e mërzit shumë, hinë shpi aty, nështa Mush e zhvoj e konë vetë. Po ti me mu më është në s'kina gjokesh. Në s'kina gjokesh. Ja, ja. Po më është asë po hisa dhe mishë qenë. Ka i kafe në të shku me pi, ha dhe maknina. Po hinë edhe mrena. A? Po hinë edhe mrena. Pse mrena? A pe pilqen kire? I mirë ku ka. Për një me. Hec, hadë shkojmë të une. Hadë se ku shë ka bli? Vlasnia dhe që ka mon lijen mre. E minja? Po. Për me por zotë. Po, aj ty, pra, që pa t'kall të drejt, më më si thuj se që na. Aja nuk din, po ja kum bli me pare, 500 euro hek. Vështë të uri kam mojë. Po pe, mytë kanë marrë peshkali, kanë të shonë kanë vinë pleç një shko, në tranuajnë pleç një. Oj, shola e mytë vetën, aja se me në qovë, dikon se ma shumë të përstaj kom thonë lejë. Po, a gjove ne kalumi injërios i flokë, të boni... E të shi ka rruket, shu vetë me po të tutë. Ju të tranu gruën pleç një, hadë. I vëlloj vetë, hada, po jetë. Qelu po, e ja prunën që to, ja lanë, se une kur kësha posë, kur kësha posë, më nësimi blikë që kire. A vlazit, a? Po, ja prunën, ja lanë. E kanë halit shumë që ta vlazë që ta si. Po, a të orë me asë? Kanë ranë, ku? Këtë une? Ja. Pse? Ja, vëlla, ja të ishtë të përpërcilë, ja. Po të hadë ma e që... Ma ti më së mëgutë. Më së sëse. Po në s'kina zhjo kesh me vlazë njëna. Në s'kina, për di që s'kita më puna, me po s'kesh, po ju, po se, ju, po se s'po moj. Ju për shka. A ne vishë për ato shtrat një jetë, ato sënë atë hadë dikur pak ma si. Ja viju në ma... Se kërë mërë Ja viju në ma vunë. Kutoha se ki mesht këto, se kisha hirë. Hajde, kur du, shashko, Hajt, hajt se shimi ma vo, nej! Anë, a vetë pas kjo orda? Po, po! E u beku kofsh! Në shumë më shirë, dika me ikë, dika se tash kënë shpit besë një. Ko të hinë, e shetë muzikontin, aty bërë ma kje ka prosintin, aty të bërë muzik. Do të mja pëtjilë dhe qysh. Po une, a pet, su margju një ditë e mija, kur? Eu pasha zot. Kujla shylcat më. Do, i kam shef që atë dykun. A, gjallë ko baca bip, qëra e ka pagu pënturin. E ka pagu pënturin, qëra e marrë me pas. A vlodha baca u? Qa e ki punt? A je mirë? A vlodha jo? Je qyshil. Qa e ki punt? O, këtë lungë shenë kratë, e pas e knosh. Hadë urna. E pas e knosh. Jo më urna, hadë, ata bi i gotuj, hadë e në mrena. A, më i më t'i munesen. A? Më ja, ja, ku zhon, vishë erat me po shpinë në masi, a ka godit për cabim të me pastru me kësisa, nështë? E pas e knosh, e pas e nresh halal të kuft. Ku shqit e zotni? Ha? Ku shqit? Martini për sëmje, sësh mërës, ata bi i gotu, hadë himrena, hadë. Hadë si në mërës, pëntorit mi adhoni gotu, ha? Shpiteme, hadë mërëna. Jo mërë, shpiteme, hadë himrena, jo të ti më shkua kje. A për tregën, ku shqit e? Ha? Në abortemi një. Të bo kamerat përshefta, jo këtu në Kosovë, këni vakfë për gjithë shka masi. Unë jam gazda që sa shpije. Gazda që sa shpije? Bësi, po, prënë. Unë. Ja, ja, ti je pëndorë, të që të pasagudit, ba ca bib me pënua, me pastrua, me kësisën është ani. Jo, pa, as, hate se pëndorët mi adhoni gotë ujë është mirë, a? A ka mundësi ju më lëru shpinë? Kush jeti? Jo me më lëru shpinë. Ajto, ajto, ma e gona, po. Unë jam i zotë i shpisë, ja, ja. Je, zotë i shpisë jam unë. Ti je i zotë i shpisë. A të më hit, a jetë... Jo, zosti jam, kjo është pje jam e pej djeshin. Pikushit? Pej djeshin. Po po... Shë shpia jam, e shë të full? Një pjak ka pujtë zbardhë, në ka shqit. Ka në ka shqit, mërë? Po, që shpia? Ja ma se ka shqit, hajgore, shë që mësë ma hajgore. Zotni... Mësëm ka... Djekon po pazar me një pjak me ka pujtë zbardhë. Djekon kuj pazar, zotni. A ka mundë si më lirua borën se ka punën e në bërë temin, zotni. O, zotni. Po më do këtë i në tu kesh kuptu dhe shka. Jo, s'ka kesh kuptim këtu. Shpia është në emën temin. Po nuk kam unë lazëm me shqit, as nuk e kam shqit, më shqit që kurë në këtë shpi. Këtë shpi s'ka drejt me shqit dikush tjetër, o zëtni. O zëtni, unë me dokumenta e kam shpi në këtë në regullë. E kam në nëshkru, e kom ble, e kom kry pagesen, këtë në regullë është. Në emën shpia dhja ki ka pujtë zborë ke, ishti më mbush begi ke. O, ka do me mdallë të lashe, e ku ka shku më shkru pështova pi spitalit, e ku ka shku më shkru në burg. E maza ma kesh për mu, ku ka bëhë kja metë kjo punë. A, pra, të unë pushka të bëhë. Ha? Unë në shpitemi jam zëtni.
Në bërtemin pushkat e bëbofta? Ai shala, kur dush për atë punë, unë me letër jam në bërtemin. Edhe pak i afat më valerua borën. Zëtëmi? Unë e kam punë në bërtemin. Ti... Ta dole herë. Banë qka dush në borën, më valeru të lutna. A di që të gjëman u beding? Jo ma u beding, në kushtë u beding, në gjo, ne e kam maru vetë këtë shpi. A një ne i kanë kush banën të përreth? Kajti një. Kush banën qëtu? A një ku i shitë? Ka mjek, ka fizioterapeut. Jo ma rrenësh, ku ka mjek? Në këtë tonë ka mjeka? Qaj me ka fujtë barë... Ska doktor, në shkojmë Prishtinë, shkojmë të doktorri. A im tha, ka dentista, ka... Ku ka dentist? Ka Sinan Vlasalive, kesh... Shpinqë. Qëllë Sinan, Sinan e ka në Prishtinë, shpinqë. Jo me qëtu e në letrit atje. O, zëtëni, a i te pasë, a jene të bëha, ju ku kje artistat të tonë. Ti pasë arë, tu nuk jetër në kërkosh, tu vish hura, vish na, jetojmë këto. Zëtëni, për shos jenë zi? Po jam zënë, për temin në në. A komën si më një luë borë, rritë se përdu një nesh do sene, se ishin konë pak. Jo, e qërë qërë qërë. Ja, ja, ka dole, ja, ka dole. Po ne kam pu bizvicë, që të kaci me pojët mijat. E zëtë e ke pu bizvicë, e zëtë e pasha zëtën ti këta mund është me morë, vishë govë se e hanë shpi, ka dole, ka dole, ka dole, stop e herë. So po e ki bleshit shpi, ja, ka dole, so po e ki bleshit shpi. A ban me ditë so po e ki bleshit shpi. Ja, ma, unë më intereson me ditë, se unë i ka pështi gati gjysë milioni kam t'in ta. Kush jetë ti që du t'me dhonë logari unë ty? Kush jetë ti? Pse du t'me dhonë logari, kush jetë ti mas pari? I njerët në vërë. Edhe kur shpia jame. O, e zëtë ndorë. Përshka u shpia jote? Deshmona si u shpia jote. Hajni ma zotit. Ua shpia jote? A të shkru i ke Martin Luga dikon dokumenta? Nese t'ka shkru dikon e ke po dikon Martin Luga... Zëtëmi, unë e pare t'ja komendon krejt, ndorë. Kesh, shpia u qitë në mën temin. Te notiri me katastër me krejt në mën temin është. T'lutna lirëma o borën. Po më, anim. Jo marr ta lirëj në borën tem, ta lirëj shkur du shprish pun. Merë vesh kush ta ka qitë që a ki vot e ka vot. A, s'ka problem. Unë e kom po shpallin në internet. Ha? Në internet e kom po shpallin, e kesh qitë me shqit. Unë e kom marrë, e mbo bazar, shpia është dhe jemja. Lutem. Hane. Hane. Plus, ha? Kjerën ja kom dhonë kompenzim. Shka? Kjerën tem ja kom dhonë kompenzim edhe pare kesh. Një kjerë Audi, gjyrë e bardhë. Aha. E bardhë? E bardhë, 03. Aaaaaa. Ka puq bardhë kja i të bardhë. Mar avdija kena bardhë batzbi mërë që keni avdijnë? Zotni, ako më të zi... Bë, tesha pak si të bëjt kafta, ha? Si të morë me dëshirë të bëjt këllon është tre, ka pojtë borë. Ko Gjafort ishtë një farë dalavërgjie, nëse mu i me thonë. Ja, ja, dalavërgjie, vlatë e mësë të thujë, ja. Mu më do, qashtu, nuk i di. Po thujë, qaj njëta ka shi ty, a? Qaj, ka pojtë borë. Aha. Ai hoqë ko mjekë, ko këngëtare, ko. Po kreti ki këtu. Po kreti ki, kret edhe unë katili që ti manina ka shpinë që ti e ka ai. Çuçi po tani. Dy po dysh e ka pak më poshtë, sa ti e ki po, atje. Atje ka. Atje a? Se thomë. Do ngjoni që ti do Loredana që ti kanë shtëpiat, bëth. Po. Ani, ti sa je ti këtu? Din sa punon ju? Ja ja kërkosh. Ja më vish kush i erdha këna të pova të punum, e thash erdha me të provoku po. E din sa punon ju? Çuçi sa punon? Unë shpitem jam. A fleni herët? Ku problemi jemi është? Ani... Nuk më të ka dhuti ku fleni? Me dashtë më në shuti mu shpinë që është të sëkurije, vish me dalë pikë të unhit, shpinë teme. Sa pare i dënë ti? Tash me po pazar për shpinë teme, hajde, herë kuftë. 300.000. Ha? 300.000. Që shma 300.000 me ble shpinë teme, je mirëm? Investu une, kom investu. Kështu ke investu pinë djeshet, a? Mirë. Ani, 300.000, ma poshë zbjën ti, a? Ja. Sa, mësh me hek dishka bile? As një cent. 300.000 ti bjen bëtë sa, as një cent mos ga bëmë ujë, edhe mu t'jen kovë se ullë qmimin. Aj, kur një. Se mëse e kam pru punën të kjeri shtu, edhe mu atë nërë ma ledrasht të mu, mëse prun shëta 300.000 erë me të donë t'y ndurë shtu. Ja, për mu e ki pashtë, që bëtë sa durën. Is, shmathe. Pasha këtë rezet dilit. Vishti sqeroj do punën me vlatemin 300.000 ki ndurë. Me ku zhon, në regull dina ti nuk ki kur farë problemi. Ti së kur i ki dhonë po atë të nga kanë më të këthuj cent e më cent. Dhe u ka që përgojë Martin Luga. Shaj Martin Luga një pashini i zonin. Tia. Tek te e shtarë se kam prej, kanë bes. Mali që ti me... Mose pedatat punë mos të ndinë kush. Ti e të spital mërë? Ha? Ti ki posë vojë pra cërë mërë? Jam konë pak pa shef, deshte zote kam bo ma mirë. Unë e 300.000 ti bi ty vish pretëm ti mu, i gjasa hati. A ban gjasa hati me mpri? Shashto. Hajt, ma vazhdo ti Allah hile mos le gjok kesh. Okej. Hajt. Sa di jam kur ti bish pare ta liroj pi? Po! Vep, ca bib! Pade! Huh?
Hep, Cabib! Cabib! A më do ka më shefqet. Hep, Cabib! Bibeo! Hep, Cabib! Dil, dil! Hadi, hadi! Hadi, hadi shto! Hadi, Cabib, hadi! Shmija bomba... E loj, banja shush du ushtashe mas. A? Po mi asi... Shotit e këta... Po dhe? Mija ti preke. Po të punu shumë gjithit. Ja, ma shfore. Bish ti marrë, ti lojt e qirë. Ja, ja, becab... Ja, ka dole, hadë shtoj. Po të bim, kesh pak të shpija. Muz besosh, hadë shkojnë a bashk. Ja! A? Ja, ja, më shumë qo. Ja, më shkom shka me orë. Ja, ma hadë qërë vetë, shëndetit me sy. Ja, vëllë, ja. A, do me po shëndet me sy. Shka o bo, mëre, tu ka kesh... të gruja? Ja. Qërë, mëre, mirë, ha? O të bim, kesh në bërdemin, e pova i gjallë në prabortu, si që të një faj fluk, që një faj drogerash, një faj që se ish. A, ta ku ngodit një kësemi, ta ku si ta bo? Po, edhe unë e kujtova, po, me fluk gata, thash, ane. Sa e godit e sa asi? Për që e faj mon fluk të gata, a? Të katë më shkine, oj me kesh. Po, jo më shem të e kesh. A, mës gjeri noti. O të bim, ha? Unë për zoni për shpije. Kësh mëre? Qaj gjalli. Ju, për të bajgo. Po e pasha zotë. E pëse me të për zoni për jaborë të tanë? 300.000 lypi, thë ndash me nejtë në bartonin. Shka të lypi 300.000? 300.000 e rapu me e Bacabib. Shka me të dhonë. Shka që të mnullë, se më të të marrë e, së të gjallë. Bacabib, shpijin të e me, ja kishë shqit të atina. Kona mëre, ja kumë shqit? Shka ti gjallit. Bëjbin, shka dushtë, si ty ka, ka. Hej, që ato unë a? Një plak, tha ka po shbarë, tha ma ka shqit që ishe shpi. Gjetha ka minitha në shpi ju në qëto. Aha, që... Bacabib, ma kishe pa shqit shpi në Bacabib. Au, që... Fa ti e konë të doktore e smun të kësi senesh. Ua nuk ta kum shqit, ua nuk ta kum shqit, ua që shdusht për gjizhna, ta rshej trullin tem, veq e marë grun që ashtu, kryte rrum, dar nullt mëve, për vit borë dhe cim të pëqa borë që atu, u kry Martin, te ishte pa s'ka po atë vazhdi lakë. Ja, s'ka po më zë lakë. Ja, ja. Bacabib, mi jep 300.000 euro. Ha, me e shpyr. Shkoj me e morë. Jitëm hip në qovë pa bigore hak Martin. Shesh pa njëre huj, tha ma ka shi të shpi njëri. Ma letja, po thoi huj. Po. E huj është bërë të ju ti. Qërë hollë ki që shkëshirë me shti. A më nëshë me bërë bërë Bacabib se që ke shi të shpi që atinë. Beri ka 24-5 kur dush, cilën dushut bëj. A për të që i mundi thmiju në tyja? Për kush pat me shi shpin keme që tërkush shtu? A tha ka pushbor? Ka pushbor një plak sa ka pushbor fa me ka shi shpin. Pak si shkrytak? Po s'di gjase nuk e veta une. Eh, ta shumë t'kallëgjej. Ban ben e vlad, Bacabib. A mbush me po ben ndjem që s'ma kishit që shpin se kishit njerit huj. Hajde! Që t'asht bëjbi. Hajde ban be. Vesh më s'ma këshirë ftyre se më prejshë qire. Ja, s'ma ta këshirë se s'du më t'pon ftyre më kur. Kur t'i bëje vlad be. Hajde! Pasha e vlad e i zetë vishit. Nuk ta ku më shqit! E mërë vesh! Qështë më në vlad gjithë të bobeja, i një me men. Te e qëtë më prune, veç më gëshë për të thëmë. Shqyën lutu që më ki vlo. Se për ndryshet kisha shti bërë që më shtine me bobeja vlad. Ja, ka dole herë, prit. Ja, ka dole herë, prit. Sa u të ishtu dhe, Emilio? E kush pat me shi që të shpi, Bacabib? Kush ka pos me shi? Kush ka pos dokumentat? A, hish për qëka në menja? Hish për të rrëka? Nuk kush ka pos që tërkusht? A, ja do me gru? Po, ma okruja i dresht, ta shtar ha dresht. Ja, su kri, pa këm të meqëm. Shka? Një dit i këm po. Jem kon të e në uli pulë klës. Që të jem kon? Kanë hitë që klina. Manikja? Ish greja jote, me gjithë babë vetën, që të parë tipi këshë pëthirën të one. Bashë u gëzua, thash i paska në ropi shmonë, edhe u gëzua, thash përbëj shasime, po në mi u bashku. E që në këtu parë i thira, hej, u bëjmë shahisë se këthe ishim krypë. E, vishë kur ka orë qanina. Kuj këtë me dollë, Bacabib? Vishë kur ka orë qanina, që këj gjoni që pëthu ti, rrët me që të kërë. A nina, ka hinja ti, zdi shakan bo, shku unë ata, i një ka për masur i zunë. A i gjoni murë hëgjimin i lovojsh, ka dilën piktuj sa burin është të jemi. Po i egrish. Po përshka tha, ma ka shqit gruja manikës. Me gjithë bob veti me kapuqëborë, tha u konçtë. Tu qorta, pi notit, s'po tash kam i boja ku morë qilësët,
avdijen, e kum pru në bërtan, e kum bloku këto. Kush ka të lypjë në bërtan? E kum bloku. Pa e tha kam dhonë edhe kjerë për ta. Kush? Ai gjoni. Karajt, që e kum morë me zërë kjerën, e kum pru qëtu. Ta shpa orë, vlavijan, mu drejtu, kjerën zguzo me prej, ku ka birë nuk në që e prej. E, vlavijan, birë veqit. Ti ma herët, rajt e thoja kam pru vlazit e vetë. Asojna. O, Martin, o, Martin. Hajde, fol tash, se qaj shumë ki bon rrena tash si ka din mo as cilën me gjithë. Martin, se kur s'kom rrej. Pa ful, s'rej. Hajde. Pa Martin, s'ka përthon. Hajgore, buna, ku erda, se qysh me ta prit me neher me t'i kaldu të në këtë loj me t'kësia. Po ku di glemi, a e s'din kom me het. E po di mi gro kërë, pa thash, hajt, kaldu e po, ta me t'kaldu. Me orë në këshëm. E me nejt më babet, ket me t'i kaldu këtë sene, po që u gu të erdhe. Po hajt kalzomi, hajt kalzomi, që shka orë këtë puna? Se kanë blejë, more vlas një asfarti, po që shtë kalzova që ashtu, ja ku mbluku kire njerit. E po thu manike me babet e kashita, e ka push bora e mute, e mjek roshe e kashita. Po e kashita dhe po t'kaldu drejt. 20.000 euro mi ki bërgjë mu. Ha? Bërgjë mi ki 20.000 euro spota me t'i përmen. Pa shka t'ash bërgjë? Në spitala, e kon këto t'i gjoll. Po, shka? A? Po. Ketë mi lo, që me ka ketë që ti kështë asin 20.000 euro, po kështit ke ti kështë thonë, e kështë lo numërin tem, kështë thonë ajtë se Habibi, a po? Pa ta një familjarë i jyti, ta du të me konë kështë se asin, merë numërin e Bacbi, po? Anë spot, atë një... E ta të kanë thirë ty të lipole, a shka? Po, dhe, u dash mi pagu fakturat. Shku vahina bërë se përveti spota, ti këm pagu 20.000 euro bërës mi ki. Po shku gojli, kur ti bëjsh mi jep? Së më shtëm vlavi ty. Shushma e shpi ma ka shuit. Edhe 20.000 euro tash bërsh për doktori e këtu, a? Qështu gruja kjeqe, ta kam sy tash, ja kam të qitë fare. Je, më përman një ke më sfol kjeqe. Mëre ta ka shuit shpin me qëtë bab vetë. Ja, ani ka dole, me fol kjeqe s'kene nëvuj, bërsa bim. A përta më t'kallzu, o dyshka, se për ta njetë më t'kallzu tash për grunë tonë. Lej dalaverë, bërsa bim. Ua, shpin dhe dalaverë, të më t'kallzu për me. Ua, Lëj shprugët karo, pete ke përbalu. Nga shka për thëmë, që e manike? Ishtë fiju. Shush! Ky është dollë, ishtë da 8 milionin. A i hamshurish, i ra njërë s'pjarke. Manike, jemi o fiju? Po. Po, bëllën ta. Ja kishtë dhonë baba i vetë. A i ishtë kartë i shpyrë, s'kishtë sen, po karo, a i kishtë thonë. Unë e pranej me marë për gru, a mos mëj me mojt, a e në ta mojnë vetim. Aja shë ka bo, ka orë, ka shi shpin, ta shë kishë marë një banes, të orë nuk me ta. Ta shpedike, do më thonë, e pas ashtë të këtë, për shatë mune e lypë ke hysin e vetë me avokatë të mësene, e ka lypë hysin e vetë me ashtë, edhe ku ka feju me dika tjetër. E feju, më bilet të pashketu o me ta, mire, me të kaldzua, atë kaldzaj tash pas që e një sakrej. A, fol qka durë për të sabibë, se mazita shko ku shkon? Ti shko? A ku edhe mazina i sena? Pu, pu, bënda! Ti shko më bilaj veçvejan, a di? Ti ka di gruja u doa, kur gjum? He, pse shka? Pse e bën, manikja, qito? Grot ishin budalica mëre, s'pëmën ishin shumë. Milona e thmin e vetë, burin të e posë, më shku më rritë thmi të huj, vishë ato e kumë po. Shush? Më rritë thmi të huj? Aj! Nga presha për të thëmë. Aje kishë pasë një gru, njerë. I kishë po 7.000 me tërë. I kishë dek. E kishë morë dytën e. Me dytën i kishë 3.000. E u doa dhe pjesë, ojna? Ja, e dyta, thmine vetë prush, ka nën mujë nërmjetë. I kishë thonë, o burë e mune, sënë t'i këshyri e të gru sporë, merë dhe një gru. Aje ishë sojnike, a që i kishë thonë ashtu, për t'këllëzë. Aaaa! Shra kishë bo e kap klap e ka morë grunë tonë, ta shgruja i rëti të e këshirë thmina ti. A, kur kumë ni? Ka hina e rëtoke? A, që? I kalon thmine vetë, pasur një në burin, hëtë që me më shku më martu, plus për dytën. Ja, kur kumë ni, jëmë qëdi. Dë që shola bo në rahat të petë, shka me bërë. A është me sa hia i të bo hajgore, për të sabim? Në të dukt hajgore, në të kalëzhe dhe ku e kanë banesin. Ku e në tornu i kumë po vetë atë. Qështu, a i s'kisht sen, ha, as rrug, as kur gjo, koreli shkon të përnu e këshin qitë pim. A, shka për kalzove, bacabibë. Së du mos minajt goti, më për ma prish telin. O, s'ja mirë, bacabibë. Për ma prish telin e të gjo. Bacabibë, leba të telin mërë pëshorësha të telin. Ja, mos ma prish telin që unë që kom bo, mindë që kom nëriq. O, i nonë, bre. Ha, a peta? O, fanon. A kja spirin në mëjnë nërgjë? Shush ma e ka shku u feju me tjetërin. Po, vëdhe lajk ishtonu në shkëm. Plës në rëtoke. Shkëm më të mojt,
me tu ato më hajte, e kjo ka shku me dvete. Oh! Ishte e hungër, po t'kallzoj vishë me vilush, Martin. Ah, restoranë më restoranë. Oj, në kom po të hungër të ruf, ta peshë që... Oh, bol, bro, bës folë mo. Unë e vishë në civilizori, kom po më zvetë. Mire po t'kallzoj gruja jemi. Po t'kallzoj, e minja se unë... Asë që kom morë vesur, më abet grove nuk ngoj. E minja tha, keni i mërë, tha... Shka tha be e minja? Ish fiju, thashtu, e të bërë pa e beqarë, ish nuk ku. E qështu, kërësurja. Ha, ja më sëmë vilë, i flisht, më sëmë bërë hiloqë. Qua më, patin, nga mu, nga mu, ta gjojnë një më të rinë. Paloj më se për me nuk javë linë. Ka dalë që për pjohë, nga mu, nuk javë linë për një gru me bokështu. Pësurë të, shkoj shpija, shkoj molli, merën si ftyra. Ty edhe pak ftyrë t'ka mi. Ku ka ftyrë bërke? Jepë që si e. Nga. Gjie buke me asë e dhe hajtë. Valoj po, shë kime bo. Kam kujtu se s'ka ma afon mo. Ja me koshë. Po pasa dhe dhe ma afon. E, shka e s'pravu njështë. Ty shola nuk e në shënë, thujaj. E me ta pru me thmi këtu. Ha? Se dhe ma kështë.